intervistë në ditës ku do të flasim për klubin futbolistik Ferizaj. Në studion e televizionit Liria është Ilaz Mjaku, sekretari klubit të futbolit Ferizaj dhe njëri të dhe kryetrenjeri i klubit të futbolit Ferizaj, Recep Murseli. Mirëmëngjes, mirëserët në studion e televizionit Liria. Mirëmëngjes. Zoti Mjaku, ka qenë njëra ndër stinorët më të vështirë për klubin futbolistik Ferizaj pas rëmjes nga Superliga, pastaj klubi mbeti pothuajse në mshirën e askujt me probleme financiare. Megjithatë keni arritur ta përfundoni këtë stinor. Mund të na flitni pak si ka shkuar në përgjithësi kjo stinor? Faleminderit për ftesën. Pak kështu po flas në shakan se komo si emisioni më mirë mëngjesi Ferizaj me ndrumin Broma Ferizaj se po na vjen pak kështu me zgjuarët. Okej, shurtoj. Faleminderit. Ju e dini që na fund kampionatit, kur kemi qenë Superliga, ja Romja në barazh në ndeshjen me vllazin e Pozhronit, ka qenë, mund të them, një goditje e rëndë për klubin e futbollit Ferizoj. Po, jeta vazhdon, ne është doshtë si klub me organizu dhe me u stabilizu për me fillu gorët për edicionin e ri. Klubi, në atë kohë, kryetori i atërshëm, Ekrem Mustafa, ju e dini që ka unë dhe dërheqje, që klubi mbeti në nënbikëqyrën e drejtorit Gjant Siseni edhe unë jam aty vazhdimisht, do të thotë, si sekretari i klubit. Mirë po, edhe pse përkundër vështirësive të mëdha, ne arritëm ashtu pak a shumë që të organizohemi. Caktuam Recep Murselin si shefi i shtabit teknik, me dy ndihmësit e tij, dhe në atë kohë morëm edhe disa përforcime, Fillim Goraziu, Lotin Ibrahimaj, një portier Alban Miftori nga Shkupi, Xhilon Hudej nga Prizreni, Florin Berisha, nëse s'më kujtohet në dikur tjetër. Edhe kryesor janë rikthyer aty. Po. Edhe Abdulaliti i rikthyer domun, edhe pjesa dërmuese kanë qenë futbollës të shkollës futbollit Ferizoj që kanë bënë gjyrat junior dhe janë inkuadruar në ekipën e parë. Kështu që kemi filluar thash kampionatin pa asnjë sponsor, pa asnjë ndihmës, dhe fol kontributi dhe angazhimi i trajnerit dhe futbollës dhe momentalisht pas përfundimit dhe kemi orëtu, jemi në vendin e pensë që gjosa të unë prapë se prapë endhe me u këthy dhe të thëtë në Superligë. Se që dhe të thëtë që vendi pensë në më këpëtën që një vend më lartë automatikisht e fitur në barashë, për të thëtë mërë pjesë në barashë. Unë mendoj që për kundër vështësive shumë të mëdhoja, kemi arritë më organizu dhe besoj që shpresojmë të arshtintar më të organizojmë më mirë, nëse ndryshon gjërat e pak edhe nga unë institucioneve, nëse që klubi ka mundësi me u rikthy në Superligë. Shpresojmë të gjithashtu. Zoti Murseli, duke ditur, duke marrë parasysh të gjitha këto farë problemet që kanë përcjellë klubin e futbollit Ferizaj, sidomos e goditja pas rëmjes nga Superliga në ligën e parë, mund të thuhet se është e mjaftueshme pozita e 5 me 29 pikë? Po në bazë të organizimit do të që kena pasën, do t'jem të knasën dhe me këtë pozitë. Mirë po, ndikuan këto gjona dhe mos organizimi mirë ndikuan, e dini ju dikun mas gjirës 5, filluan edhe lojtarët të ndijen të demoralizuar, përshkak dijet përshkak pagesave dhe thotë që u vanuan shumë, dhe aty filloj pak një ramje dikun kena pas 4-5 gjirë probleme, dhe thotë, edhe aty kemi dështuar, dhe më thonë ato pikët cilët i kemi planifiku të i marëm, dhe thotë, aty kemi dështuar. Për ndryshe, soj përket disiplines, soj përket gjonave, dhe më thonë, me lojtarë, ka qenë shumë e mirë, përveç ati bojkotit cilë ka ndohë, dhe thotë, ku ne ka prishe dhe plakën e tonë. So ka qenë shtirë të motivuar lojtarët, kur është një gjendje tillë, edhe pse ti njëherë si treneri cili motivon ekipin? Ka qenë shumë shtirë, mirë po prapë se prapë, do thotë bisedime me lojtarë, sidomos me këta lojtarë me përvojtë, se dhe kanë mbajtë barën edhe vitin e kaluar, e mbajnë barën që disa vite, do thotë, ata prapë se prapë vazhduan, u kthyen ndikur, do thonë, prapë në atë formën cilën ishëm në fillim kampionatit, dhe arritëm këto pikat, unë mund me thonë, do thotë, se kemi arritën. Ti motivojnë? Ti motivojnë, dhe ti këthejmë në lojë. Zëtë Mjoko, ka ko qeni në pjesë e klubit e futbolit e Ferizaj, mund të themi lirisht pipas luftës, edhe ma herët mirë, po pipas luftës, gjithë mund këni qenë në ofër klubit, sekretarën, në mënyrat ndryshme, ka qenë viti ma i ronë për juve? Po të thëmë drejten, që Ferizaj, une kam potencu dhe shpesh herë këtun në këtë
televizionin e juaj që do thot prej pas luftës, mund të thamë edhe prej vitit Thelleta që kom me kompetencu dhe thot Thelizoi është problem me pos një stabilitet. Ka pos një ku që ka pos, po vazhdimisht ka qenë aty ka mesi tabelës. Do thot Thelizoi se ne po flasim për çështje organizative është e vërtet. Këtu është në rënd por ona financiare. Ajo është më prioritore. Edhe pse duhet në zemër, do thot edicioni 2016-17 në janar ka qenë një mobilizim maksimal. Unë e di për shembull kur vetur është krijuar një kryesi më e gjon, edhe ka qenë mbi 20 veta, edhe u bën organizimi mirë në fillim. Edhe kështu që me thonë se so mjetë janë të bu, për shembull prej janorit deri në qershor kanë hyrë në klub afro 80 herë. Domethënë ona financiare nuk ka mungu, edhe në fund ka ardhur dështimi që do të kemi rro prej ligës. Pas do thot Romës, me vërtet ka qenë shumë vështirë, ka qenë goditje e rëndë që po thotë, ndoshta është normale se edhe ndoshta mirë po kundërshtori jon që na kanë poshtë është pak për neve, ndoshta një goditje e rëndë pse nuk është tash një çudi ndodh këtu në futboll. Ju përshëndetni për shembull. Italia që 60 vjet mbas 60 vitesh ka shumë të marr pjesë domthonë me një botëror, edhe kjo kanë na kanë dhënë edhe që kemi humbi ndeshje për një kundërshtori pak panjohur. Po na thash prap, edhe pse me një kryesi, them kështu të harnume. Jo kryesi se Gjenci është drejtor, faktikisht, unë jam sekretar atje për herë, edhe i sekretari që pas lojës e ka unë dërheqe, që për mu nuk është e sportive, nuk o burrore se njëre du të karjerë për nëre kër janë kushtet më fështira, momentet më fështira, jo vetëm kur kohë dhe kur kohë rezultate. Mirë po unë thash, po thamë prap se prap, unë besoj që me një mobilizim pak më të madhë, me letë mund me u këthi Superligë. E tha 8000 euro i kanë qenë stinorin pramëror. Mirë po, a mund në rrini sa ka qenë shumë që keni pasur në dispozicion këtë stinor? Po, në zamë, që që, besën ti, para, ta shte i kam përfëndim atë raportin, a besën ti, prej vitit 2014 të 2018, që në Ferizaj janë haqqur në klub 300 euro në përgjësi. Në mund 300 euro, në logaritë të gjithë vitë i vjen nga 75 euro. Edhe, une kam logaritë dhe mund kë edicioni 2017 për një vetë, do thot një 96.000 euro. Domthon faktikisht na si vjet nuk kemi pas sponsor. I vetmi që na kanë mungu ka qen drejtoria e sporteve, ne kam duket 12.600 euro. Edhe domon pe qeshorit. Flasun pe qeshorit. Pe qeshorit. Edhe 4.000 euro ne kanë ndihmu hibi zakonisht, do të ne kanë këto mjete, ne kemi harxhuar 20.700 euro. Do thot momentalisht jemi minus 4.500 euro plus lojtori u kemi obligim edhe një pagë domon muaj të fundit. Që asë 20.000 euro nuk janë harxhuar, nuk i keni pasur në dispozicion? Jo, si që është për thamë, thashu një falendroj lojtorët edhe pse edhe trenirin. Une, kështu, në rejtë që në kemi analizu, dhe thotë, so kemi pos kushte, so kemi pos, atin është e fjolla popullore, sot më rinë largoni ishtë një komë, dhe një ashtu qaqë, kemi pos rezultatë, mirë, po prapë se prapë, për muë, mos më jam fort lojtor vetëm në ndeshje me kikën që kemi humbur do të në kundërshtor do të përndryshe lojë që kanë jeri kemi humbur na në kuq për shembë fasime tamam në pikë diktura me Sadiku ose ne kemi fituar jashtë po në tansi në bos potencialit lojtorëve organizimit realisht është thu bani do të kemi për barazh edhe me pak tash mobilizim me pak organizim unë mendoj që klubi është shumë lehtë kthehet në Superligë edhe ku e ka vendin aty besoj që tash të presim stinorin pranveror. Rec, 29 pik, në 17 ndeshje, 8 fitore, 5 barazime dhe 4 humbje. Me gjithatë, je kënaqur edhe me përforcimet e cilat i ke pas, edhe me fondin përgjësit litarve që ke pas fond mjaftushëm? Me përforcimet nuk jam konë edhe atë që kënaqëm, nuk e kanë dhonë në thuja se ato shka unë e kumë pritë. So përket litarve të rinë, dhe thotë, mos përvoja atyre lojt pak të junior, kur dije se Ferizoi vitin e kalum me junior, ka lujt në ligën e parë dhe dikun ka pas 5-6 loj gjatë një stinore, ato kanë ndikuar shumë, dhe më thonë, të këta djemë të ri. Dhe kemi provuë, ju kemi dhonë në rasin, thuja se gjithve, përveç një apo dësë kanë mujtë, dhe më thonë, për 26-7 letarve cilët kanë lujt, dhe thotë gjithve ju kemi dhonë në rasin. Mirë po, mos përvoja atyre, dhe thotë, ka ndikuar shumë edhe në lojë. Ka ndikuar mos përvojë atyre. Me gjithë atë, kam pasur mundësi para kampionatit disa ndeshje kontroluese, kam pasur, janë...
Mirë, ndeshja kontrollues ka tjetër tjetër. Do të thotë dallon shumë nga ndeshjet kampionale. Do ndeshjet kontrollues gjithas thua se i kemi zhvilluar thua në Ferizaj. E kemi pas fushën e mirë që e kemi përparësi të mëdha. Kurse edhe fushat kanë ndikuar shumë në lojën tonë, sidomos si musafir. Do thotë në fushat kanë qenë edhe dopta. Do thotë në këtë vit unë përveç ndeshjes Mitrovic, do thotë që e kemi luajtur në teren që si duhet, tjetër kundë, dhe si kemë posë kushtet, sigur se si fushën tonë, edhe aja ka ndikua shumë, do në në lojën tonë, si do mos si musafer. Mirë po prapë, se prapë, po thamë, kjo gjendja financiare, cilën për përmenë dhe sekretari, do thate edhe e dinë edhe opinioni, aja ka ndikua prapë, se prapë, mas shumë ti. Rrit, me gjithë duke morë për asyshë, rasonat që kanë qenë këto, që e bisedum, financiare, gjitha këto, sigur mos tishin këto probleme, me këtë fond lojtarëve, do të ishte shumë mirë ekipi Ferizaj? Me siguri se do të ishte më mirë. Jo optimist që keni mundur të arrini rezultate? Kena mundur të arrini rezultate edhe më të mira. Mu më ndjek shumë, do të loja kundur Kikës, kundur Ajvalijes, aty e kemë posë dhe disa ndeshje, me ndeshja para fundë, me Onyxin, edhe me pjesën e epër, me Onyxin atje një stok, do më kemi bo një ndeshjet mirë, mirë po fati, do të ishte pranu më fund ndeshjes golin, kemë posë Mitrovic një loj shumë të mirë, ku edhe aty nuk ishte më fati, mirë po dështimi ka qenë dhe më thonë të Kika dhe Ramisadiku këtu, aja koha ishe e këti bojkotit, do thotë stërvit, shumë shtirë mu motivuar lejtarë, shumë shtirë ka qenë, edhe aty kemi dështuar për ato 4-5 pika, do thotë, që jo këndesh me posë më shumë. Ilas, me gjithate, tani në apret një pranverë, gjithmonë thuhet pranverë, e nëzitë, pritet një reorganizim në klubin futbolistik Ferizaj, dhjetë tani edhe ndryshimet në komunën e Ferizaj, deri në vitëri do të merë postin në kryetari ri, Agimaliju, pasaj do t'jen drejtërit drejtor të ri, edhe pritnik, jeni optimist që do të ndodhë? Këm pëse që une do të ketë ndështë të ndryshime, pëse që do të ketë, kur dhjetë se kryetori i arshëm, është një adhorus më i madhë i futbolit që edhe në kanë ndihmua më herët. Mi po, këto janë, thash, probleme që përshkujnë vazhdimisht, do të presmi ngaj ngaj. Une kësha me ndu që, për shemëll, klube në Tarmën të organizohet me një mënyrë tjetër, ose të tjetë shoqata aksionore, ose klub privat, që ta merë dikush që njerë për gjithmonë të zgjidhet bora dhe mon problemi klubi që mos kemi gjithmonë mon probleme financiare. Përshemë një, për shemëll, që Besa e PS, një klub që para një vite ka qenë hitë edhe tashti po luftën për eksistencë, dhe thotë, mos pyetje me Europa i Ligës. Unë mendoj që do të organizohemi, besoj që tani veç kur do të mirën ato detyrat e reja në komunën e Ferizajit, do të bisedojmë me drejtorin, do të bisedojmë me kryetorin, edhe do të gjejmë donatur, besoj që Ferizaj e ka vendin në Superligë, me pak angazhim Ferizaj mund të me u rikthy në Superligë, ku unë po tham kështu, ku gjatë jam aty, Ferizaj vetëm mund të më qendrojë në vetë në ligë, por vazhdimisht është kthy në Superligë. Mirpo nëse këthejmi, të bëndi organizim e mirë, për shemot një organizim afat gjotë. Ose për shemot të morbi një projekt, për shemot, hej, po imë si jetë Superligë, ose po rrimë Ligëport 2 vjetë, po të njëri ko lejtorë 3, ko fond 3, lejtorët e tërën, t'i angazhojmë, t'i aktivizojmë, që të mund të armëm në pojtë borën e klubit Ferizajit. Jo dini për shemot në edicionin pranderur si jetë, kemi morë dhëtë përforcime, kemi morë trener, kemi morë lejtorën nga Macedonia, se nuk e posë ku merë lejtorë në Kosovë, se ka qenë afoti dhe mund... I morë, përshëm. Po, afoti është kërë i mbëdhë dimërërë, nuk është kërë afoti linë e verërërë. Edhe kemi posë, thashe, edhe kemi posë mjetë, të mos s'ka mungu edhe që foti e romë nga liga. Më thashe, besoj që me pak angazhim, me biseta në darmën me pushtetorë, me rritërinë e sportë, me donatorë, me sponsorë, në i këthejmë shumë shpetë që pelikë. Rrit, është si opcioni juaj edhe kjo që e tha sekretari klubit që ndoshta të bani edhe një ekip të ri, të punoni me të ri më të e për ndoshta që në tarmën të jetë një ekip stabil? Po kjo do të ishte shumë ma mirë, do të thotë që të planifikohet të bëtë një program pak ma afat gjatë të si që të cekive dhe sekretari, do të ishte shumë ma mirë edhe sidomos për lojtarët vendorë, për lojtarët të rinë, sepse veç gjeneratat po vinë, kemi një gjenerat juniorëve cilat është duke ardhën, ato mas një viti, mas dy viti, do të ashtoj një konkurencë, do të bëjnë një konkurencë shumë të madhe. Kur dije që aty kemi edhe lojtarët reputacionit, në grupë moshat,
e reja dhe është duhet aty të bazohemi, të fokusohemi. E përmend edhe gjenerata të reja, mos kemi pasur rast të zbashku me ty Regja dhe me Ilazin ti për cilmi. Me të vërtetë lojrat mirë janë duke treguar edhe kadetët edhe juniorët. Juniorët janë kampion vjeshtor që pritet nga viti i ardhshëm, sipas gjithë gjasave të janë pjesë e Superligës. Kadetët kanë këtë vit edhe përkundër ndryshimit të gjeneratës janë në mesin e tabelës. Jeni kënaqur me punën e trajnerëve, me angazhimin, me gjithë ato që bën? Po, është vërtet se që shkolla është pak organizuar më të mirë, do thotë punojnë fotin madhës që na fushën që ka ndërtu Bashkia Evropiane është njëri për kanëzoj është njëri plus shumë i madhë dhe thotë vazhdimisht aty vlojnë futbolist gjendatë të reja sidomos në vazhdimisht më të reja mbrau me kosë aty sonë qësë të vitjure unë mendoj për shumë vitin e kalum kadet kanë qenë jashtëzakonisht një ekipi mirë mirë po këtu është që ndrojë gjenerata mirë po është me rëndësi trenerët me punu dhe me qitë talenta Regja tha bëllë mirë që ne kemi potencial, kemi letorën, thash, na do të bëjmë diqka oset mos të him Superligë 1-2-3, po të bëjmë ku të him Superligë me posë një kemë stabil për 5-6 vite, mos të minu për rëmje. Edhe përse, edhe është si të ndatë një letorët, pasi nëse se gohën edhe ekipet e tjera, po shkojnë tani... Po shqyqët, thash, na është e vërtet që për shemull letorët thunë kanë kontrata amatëure. Ne s'kemi mujtë asë një futbolist, mi e bërë një kontrolë, për shemë... Profesionale. Disën profesionale, po thamë 2 veqore, 3 veqore, 4 veqore, pse? Do të me asikru mjetët, kër e banë kontrolë, dhe në dëshminajt ka shi kontrolë, dhe dhe futbolist e tërën të mërë kanë kontrolë të amatore një veqore, që ajo lejot, për shemë, me statut. Thash, komunësi, kushtet janë për punë, dhe të mungon, vazhdimisht me potencim organizimi, normalisht, Mungon e una financiore, që komunë si përshëm të rizohi është një qytet i madhë, ko bizneset, moja mu shpesh ko bisedoj me njerës... Në që da të shkolla futbolit është në bëjtë mirë? Po, shkolla është në bëjtë mirë, po është e vërtet, kanë organizu mirë, kanë rezultate, edhe juniorët fotë i madhë që si vjetë ndërështë ta pohinë në Superligë, pasi që dy vite s'kanë mujtë me u inkuadru, mirë po qëllimi është kërësur, ata trenerë që i punojnë, me punu me zilotat të reja, me posë talenta, këtë tha kemi letorën në prestacion, kemi halot që janë gasë me shkuet në për prestacionit dhe mund, Ferizoj është një qytetë i madhë, ko janë shkollat për rrëdhë, me bunë një organizim, mund me bunë ekip për në tarmë. Riz, shpesher e mi takuar të bashkë, dhe jo jeni ndër, edhe për të njerë ekipit, por kini përcil gjitha, ndeshët edhe aktivitetet që i bëjnë. Qëfar është koordinimi juaj me trenerët, duke filluar nga juniorët, kadetët dhe patosët? Mirë, është koordinimi dhe thotë ka egzistuar, dhe thotë gjithë shka ka shkuar në bashkëpunim, dhe thotë me shkollën e futbolit, me trenerin e juniorëve, ku edhe kumë posë edhe në fillim, dhe thotë më ka ndimu edhe në ekipin e por, dhe thotë koordinimi e konë shumë i mirë, dhe thotë ina gjithmonë në bashkëpunim, me ata lojtarë do bëhen cilët me siguri se edhe në këtë sezon do të këshyrë mirë edhe të inkuadrojmë edhe në ekipin e parë. Ekipin e parë, gjithë të që. Rezhimin e fund të kësoj bisede, ekipi pas përfundimit të ndeshës e fundit është në pushim për momentin? Jo, nuk jem nesre, kemi një stërvitje, do thotë deri ka i 5 majti ka një distrivitje një ofë, pas taj do të shkojmë pak në pushim, edhe në varët ashtë për organizimit klubit, se kur do të fillojnë në stërvitje. Zotim Joko, organizimi klubit pritët si për të gjitha gjosa në mas vitit 3. Para vitit 3 është rështirë. Po, për më ndaj që do të nga janore, kur edhe fillojnë në pregaditit për sezonin pranverore, mobilizohemi, të organizohemi edhe të kremi në vendin kërë kemi atje, mirë po, Tashti nuk është vetëm me u këthinë Superliga dhe mas një viti prap me u këthinë ligën e por me rodhë. Tash me bo një organizim pak ma afet gjotë. Ma afet gjotë, tashti për shemull nëse vjen një kryesi e re, se gjithë kur që po vjen me një dërshirë që u më po kampionë me posë rezultate. Po pëtën, edhe mas në një kërë poko dhe bokë, kërë poko në më në rodhë nga liga, gjithë për largurë. Edhe po dhëtë me mbetë atë jone. Edhe me punu me trenerën në kushtet shumë shtira, po në thashe falendre edhe Gjencin, edhe pëse o këndoshtaj me orë të sënë është drejtër, por nuk o lidhe, se me të rëtjetë në fillim, kur kemi rohë për ligës, ka qenë shumë shtirë me inojnë lejtërët. Thashe unë e falendre ato që kemi bo edhe kjo maksimum, me inojnë dhe lejtërë, do me i këthy, se për nëshë tjetin që shumisa lejtërë, për shumë Ferizojnë, kanë shku në Gjelan, kanë shku në Pozharan, kanë shku në Pra, është një numër i madhë lejtore që gjumë në për ekipe tjera. 6 libreza kanë qenë, dhe më thonë, lejtore dhe të ekipe sporë. Në fillem, kërë ke morë ekipe? Ashtë 6 libreza kanë qenë, sincerisht edhe i njërët, pak në forësimit të më thonë që jemi mobilizu. Po, mënor me analizu, thash, në bosë kushtet e financiore, so kënë posë tyra, më dhe që është një sukses. Shpresojmë që
Herën tjetër kur jemi këtu në studio do të flasim për suksese, do të flasim për një kryesi të re, për një punë më të madhe edhe pse nuk është që është punë më pak, megjithatë ka munguar për kraha. Duke filluar nga institucionet dhe vërtetë nga bizneset, po shpresojmë që do të gjejmë një gjumë të përbashkët, një mirëkuptim dhe gjithë do ta ndihmojmë klubin futbollistik Ferizaj dhe të kthehet aty ku e ka vënë. Edhe një herë falënderit shumë që keni gjetë kohën në studio. Faleminderit ju. Të dëgjoj sikur se kjo ishte intervista e ditës.